Mbyllë dhe votimi. Me ose e pa rekorde kriminale, asnjë deputet i Kuvendit të Shqipërisë nuk hezitoi ta votonte rezolutën që vendos dekriminalizimin e parlamentit. Nuk ka asgjë më historike se kjo, deklaroi ish-kryeministri Sali Berisha, pasi Partia Demokratike theu bojkotin. Kam bojkotuar parlamentin 2001 me miratimin e plot të Parlamentit Evropian, të Partive Popullore Evropiane, një lloj si tani. Nuk kërkuan qoftë një herë të kthehemi në parlament pa u rivendos, pa u rivendos. E drejta që ishte shkelmuar opozicë duke i marrë të paktën 13 deputete. Nuk ka akt më të dhimbshëm për një deputet se sa bojkoti. I strukturuar dhe i qëndrueshëm ka qenë ky dhe ai viti 2001. Në të dy rastet, Partia Demokratike vuri të parën demokracinë dhe vlerat raport me mandatet e deputetëve. Por për ta ulur ballën, kjo rezolutë nuk ishte asgjë më shumë se sa një arsye që ata i dhanë opozitës për ta kthyer në kuvend. Sigurisht që ne i kishim mirëkuptuar që fakti që kishin ikur nga kuvendi pa arsye, falenderoj pikë pari miqt e Shqipërisë, zotin Kukan dhe zotin Fleckenstein, që bashkë me ne pra bën mundur që të krijonim arsyen për kthimin pra në kuvend të Partisë Demokratike, gëzuar vitin e ri, edhe për kolegët e Partisë Demokratike, të cilët u çliruan nga makthi i humbjes mandatëve, një makth që gjithmonë ka 25 vjet që e vuajnë nga Sali Berisha. Ish-kryeministri Berisha ndërkohë pra lajmëroi një punë të madhe në drejtim të dekriminalizimit të kuvendit dhe sipas tij personat me të shkuar kriminale janë vetëm në majorancë. Po opozita e Partisë Demokratike ka deputet me të shkuar kriminale? Në djenin time, në mënyrë absolute, asdhe një të vetëm, nuk mund të bisedoj për rekorde kriminale në qofë se nuk ekziston një dokument juridik i prokurisë, i gjykatave, i institucioneve, se për hamendje pastaj, ajo nuk nalet kumë. Kur i kujtuan historinë e ish alatit të tij, ish zëvendës kryeministri dhe ish ministrit ekonomisë Ilir Meta, u ndal të sqaronte diçka. Nuk e ka mbrojtur. Për herë të parë do flas sot. Nuk është e vërtetë që unë e kam mbrojtur. Ka patur një dokument për 700.000 euro, në cila e cila fritej në regjistrim. Ai dokument ekzistonte, qofse letra nuk është e falsifikuar. Në letrën që sipërmarrësi i dërgonte Dritan Priftit, se dami i krijuar nga momenti që ti më zbaton vendimin gjithë tani është 700.000 euro. Dritan Prifti nuk ka bohuar se ekziston ky dokument. Pra, e gjithë akuza që i bëhet Sali Berisha se e mbrojti Ilir Metën bazohet në këtë dokument. Unë edhe sot ndaj asnjë njeriu nuk do mund të pranoja kurrë një gjë të falsifikuar. Dhe ndërsa Meta mbeti pa post dhe pa imunitet, dhe çështja shkoi e umbyll në gjykatën e lartë, sot ai është numri 2 i majorancës në krah të Edi Ramës. Unë jam i akuzuar se e kam mbrojt nga qytetarë shqiptar se unë komunikoj. Pse por e vërteta është president, keni deklaruar se ju ka kërkuar. Jo, absolutisht, sepse ajo bisedë nuk mund të bëhej kurrë në zyra. Ajo bisedë që e bë, atë nuk e bëj, ai dha dorëheqjen, bëri shumë mirë që dha dorëheqjen, nuk mund të bëjë asnjë mirë president në konceptin tim, por as edhe ministër apo ndonjë funksion tjetër. Por, Edi Rama, duket se ka një dosje shumë më të plot për Ilir Metën. Sepse në qofë se dosja nuk do ishte më e plot, dhe në qofë se dosja nuk ishte shqyrtuar nga ekspert nërkomtar të shqyur, ai nuk do mund të kërkonte, as kush do mund të kërkonte ati arrestimin e Ilir Metës. Atë që në historikun e marrëveshjeve shqiptare politike pritet të marrë emrin si rezoluta 2014-s, demokratët e quajnë arritje si ajo që u vulos në marrëveshjen e 2002-shit, pasi dhe atëherë ndërkombëtarët i kërkuan majorancës që të mos e përdor duke anashkaluar opozitën shumicën e cilësuar të votave që fitoi me fenomenin e dushku dhe gjykatën kushtetuese. Demokratët kanë përfshirë në rezolutë terma që synojnë zbatimin e saj në afatet e qarta kohore. Lidhet kjo me zbatimin sistematik të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe zgjidhjen e çështjes së individëve me rekorde kriminale, të cilët mbajnë një post publik ose kërkojnë të zgjidhen apo të emërohen një të tillë, funksionimin efikas të komisioneve hetimore dhe monitorimin e zbatimit të kësaj marrëveshje në një afat 6 mujor nga ndërkombëtarët.